Sporti është ndoshta profesioni më i vështirë, kjo për shkak se kërkon impenjim maksimal ditë pas dite. Futbolli është më i përhapur në vendin tonë, e veç përgatitjes fizike gjithashtu ka dhe një problematikë të madhe. Është profesion që përfundon shumë shpejt. Sa të papërgatitur i kap sportistët shqiptar ky fakt? A kanë ata një plan B? A duhet të vijojnë të mbeten në botën e sportit apo ndoshta duhet të tentojnë për diçka të re? Për të mësuar më tepër rreth kësaj teme, jemi ndalur të flasim me dy ish sportistë, si Bedri Omuri, i cili aktualisht punon në Bashkisë Specialist Sporti, dhe Florian Riza, që prej disa muajsh ka marrë postin e shefit të sektorit të futbollit të femrave. Problemet pasi e lë futbollin janë shumë mëdha. Përveç faktit që mbetesh pas, jo vetëm në shkollim, por qoftë edhe në të gjithë sistemet shoqërore që ka jeta, të duhet të rigjesh veten në një moshë relativisht të madhe. Përgjithësi i ka pa përgatit. Duke se futbolli është diçka e shkurtër, më tepër se 10-15 vjet nuk mund të luhet. Më sa po shohim si tendencë e fundit është që gjithë po bëjnë kurset e futbollit, më thonë drejt për 3 vjet. Çfarë do i këshilloni të futbollistëve? Normalisht duhet të bëjë një zgjedhje, se ai që ka një buxhet mjaftuar që mund të hapi një diçka. Po shohim një akademi që ka Redi Jupi, edhe Redi Jupi futbollistë shoh. Do dhe ajo mundësi që ka një akademi shumë të mirë. I kam provuar pothuajse të gjitha. Besoj që e vetmja gjë që dim të bëjmë neve është vetëm të merrem me futboll në të gjitha sferat që ka futbolli. Sa herë që kam tentuar të dal jashtë këtyre, kam dështuar plotësisht. Besoj që futbolli tenton të ndajë ty, por neve jemi tavë që ta mbajmë futbollin gjithmonë me vete.